Përshëndetje nga kuzhina Neri, sot kam vendosur të përgatitë një turte me kiksa, e shpejtë përgatitje dhe shumë e shijshme. Krejt çka na nevojiten për barset janë kiksa ose biskota. Përndryshe, mandej 1 litër me qumsht, 1 gotë 200 ml me sheqer, 50 g gjalp, 1 gotë 200 ml jo krejt plot me nisheste, 1 gotë 200 ml jo krejt plot me mill, 2 të kushte vezve, 1 sheqer vanile, mandej përmi e lyna me 200 gram çokoladë edhe 250 gram shlagzane për ndryshe hupla. Biskotat mundeni përdur ose kështu me kakao ose pa kakao, çfarë ju të keni qef. Bismillah, fillojna me përgaditjen, pra është shumë e shishme edhe e shpejt në përgaditje. E morim një tenxhere, a qesim millin, gjolpën, 2 kushte vezve, sheqerin, 1 sheqer vanilë, edhe në fund pra 1 liter me qumsht. Tash të nxirën e qisim në zjarë, edhe përzina me tel të dorët. E kemi lëshu edhe shpuretin, pra tash të e përzina të gjithë për barse pra me tel të dorës. Basi që të roshet kështu pudinku ose kremi, tash e largujna të nxirën prej zjarët. Tash e marrim një dros edhe e kemi qitë, pra kemi mështiel me foljen e dhëmë të kuzhines. I marrim edhe keksat ose biskutat. I renditim në bi, pra foljet të kuzhines. Pa i lagur në qumësht të spak. Edhe marrëm tash të kremin. Pas iftarit, bash të knoqë. Bëhet e shishme edhe e shpejt në përgatitje. E shtrina kështë kremin gjithahond. Pas ja kemi qitë kremin, pra tash e qesim rendin tjetër të biskotave për mi. Edhe kështu pra deri në fund. Një rend krem, një rend me biskota. Katër rena me biskota i kemi rendit pra një minja. Këta i lojna për qëtër herkësme nuk shkojnë donë. Me kremin e mbetër për mi tashti e lyna krejt torten pra me kremin. Basi kemi ly pra edhe turten për mi edhe anash, tash e marrim një tenxhere, hedhim 250 gram pra me hupla ose shlagzane, edhe 2 çokolada nga 100 gram, ose 1 çokolad 100 gram pra 200 gram palit të gatimi që i bëni turtet gjitha, kuzhinë që i bëni. Edhe përzina tash çokoladën pa ndërprejt deri sa të shkrihen.
Çokoladat i kemi përzi pandër prerë pra deri sa ka fillu me utrash edhe çokolada, si që përshifni. Tashti e largujna prej zjarët pra të nxiren, ashtë gati çokolada. Duket kështu, edhe me një herë çokoladën e nxitja qisim pra turtës për mi. E kemi ly torten krejt për mi edhe anash me çokoladën e shkrier. E kemi pastru edhe qoshet që e kemi për ly me çokoladë edhe kështë duke tortja tashti në gjitha anët e kemi pastru edhe për mi dekorimin e bani me çka të keni dëshirë. Unë kam vendos me bo pra me lefijat e bluara, mundeni me bo me arat e bluara, mundeni me kokas, mundeni mos me dekoru heq. Qësh ju dëshirani kjo pa hongër me emën të lojt, nuk ka me lëmë, me dekor e pa dekor, shkon. Flëtërisët që shthemi në shqiptar, tashti qoshe i qesim pra lefijat e bluara. Kështu duket edhe tortë janë basi e kemi dekoru me lefijat e bluara, ju e lani deri sotte, ftofët pra, çokolada mirë, mandej e bani prerjen. Është një tortë shumë e shishme, shumë e shpejt për gatitje edhe e letë, që ja vlen ta provoni edhe një ide për një tortë pra, për festën ton të bukur Fitr Bajramin, që ja vlen ta provoni. Unë e peprej, hala pa oftof mirë që ta shefni ju se si duket, e ju pra e leni me oftof deri në fund që oftofët mirë tortja. Bismillah, hajde. Tashti e në marrim copat që i kemi prej edhe tortja duket kështu del fantastike që ja vlin ta provoni neve na beft mirë e juve pashtu nëse përgatitni ju lumë shënduart motrat e dashura Allah na pranoft agjerimin e deri në recetën e radhës nga kuzhina në hirit ju them miru pofshim.